Vazhdojmë të mbesim të çështja e dialogut. Drejtori i Institutit për të drejtat e njeriut dhe paqes në Universitetin Columbia të New Yorkut, David Phillips, gjatë ditës në një tryezë të mbajtur nga Lidhja Demokratike e Kosovës, tha se shumë marrëveshje Kosovë-Serbi nuk janë zbatuar. Ai bëri thirrje qeverisë që të merret seriozisht me dialogun me Serbinë. Derisa në kuvend gjatë së premtës u diskutua rreth dialogut për po këtë temë, u dha porosin nga një tryezë nga drejtori i Institutit për të drejtat e njeriut në Universitetin e New Yorkut. Serbia ka hyrë në këtë dialog për të mos bërë zgjidhje. Kjo lojë gjatë po mbaron, janë shumë çështje emocionale në Kosovë që duhet të adresohen dhe që kjo qeveri duhet i marrë për bazë. Tutje Phillips tha se ka pasur shumë diskutime në Bruxell, ku janë arritur mbi 30 marrëveshje, të cilat nuk janë zbatuar plotësisht. Ndërsa Teuta Sagjia nga LDK tregoi rëndësinë e këtij takimi me David Phillips. Sot ka rëndësi mbi të gjitha për temën e diskutimit dhe përfshirjen e Kosovës në këtë mes, sidomos në adresimin e disa çështjeve të rëndësishme. Phillips nga ky takim dha shumë mesazhe rreth dialogut dhe mënyrës se si qeveria duhet të veprojë rreth çështjeve të ndryshme.